Mirëmbrëma, të nderuar shikues të Klan Kosovës, jeni me lajmit të orës 20 në fillim kryetitujt. Gjykata Supreme do të marrë në korrik vendimin lidhur me procesin gjyqësor Drenica, kjo pas shqyrtimit të bërë sot në rastin kundër ish reprorëve të UÇK-s, Sulejman Selimi, Samir Ushtaku e Jahir Demakut. 29-vjeçari Blerim Podvorica raportohet ta ketë vrarë vetën ndërsa me veturën e mbushur plot me eksploziv sulmoi një tur mushtarsh sirian. Vdekjen e tij ka konfirmuar i vllai përmes Facebookut e njoftimi zyrtar nuk pati. Kanë përfunduar gërmimet në Kizhevak Trashkës së Serbisë, por aty nuk u gjat ndonjë varrezë masive me trupat shqiptarëve. Përfaqësuesit kosovar dyshojnë se Beogradi po manipulon me vendet e dyshuara për varreza. Prezidenti i Kosovës, Sashim Thaçi, ka ftuar nesër në takim përfaqësuesit e partive politike. Me ta do të merret vesh për të caktuar datën e mbajtjes së zgjedhjeve lokale që ndryshe nga parlamentaret mbahet në afatin e rregullt. Sindroma Susak, që është një sëmundje e rrallë në botë, dyshohet se ka prek një vajzë kosovare, por për diagnostifikimin e vërtet sëmundjes së rëndë, po i duhet të pres gjysmë viti për parat e qeverisë. Së cilin loj e nisim për me fitu, po i treti e bën diferencë. Princip instant, prit mira me një vend. Ish komandatet e lartë të UÇK-s, Sulejman Selimi, Samir Ushtaku e Jahir Demaku, dolën sot për hir të par para gjykatës të Supremës. Ata u shprehën se nuk i besojnë drejtësisë kosovare, duke krahasuar rastin Drenica me atë të Oliver Ivanovicit. Mbrojtësit e tyre shpresojnë se Supremja do t'i shpallë të pafajshëm. Samir Ushtaku nuk i beson drejtësisë kosovare. Ish komandanti i zonës e Drenicës këtë deklaratë bëri para Kolegjit Gjyqësor të Gjykatës Supreme, ku paraqet bashkë me Sulejman Selimin e Jahir Demakun. Këtu tha se ka argumente të shumta për të mos i besuar, derisa prokurorinë e akuzoi se ka thënë deklaratat e pavërteta në raport me të. Ushtaku ka mohuar të ketë qenë komandanti i zonës së Drenicës në vitin 1998, siç pretendon organi i akuzës, por se këtë pozitë kishte marrë në vitin 1999. Kësistoja i ka mohuar edhe përgjësin që i ngarkohet se e ka kontroluar qendrën e ndalimit në Likovcë dhe maltretimet e bëra aty. Madje Ushtaku ka bërë një krahasim mes rastit Drenica dhe rastit Oliver Ivanovic. Kjo duke pyetur se si është e mundur që në rastin e këtij të fundit dihen viktimat me emër dhe mbiemër, ndërsa i akuzuari qëndron në shtëpi. Ushtaku ka thënë se janë dënuar vetëm se kanë qenë pjesëtarë të UÇK-s, gjë që po vërtetohet me mungesën e fakteve. Ndërkohë, prokurorja e apelit Eva Korpi në fjalën e saj ka thënë se Samir Ushtaku nuk ka maltretuar civil, por se është përgjegjës për veprimet e të tjerëve, pasi që ka qenë komandant zone. Ndërkohë edhe Sulejman Selimi e Jahir Demaku kanë thënë se ndihen tërsisht të pafajshëm. Para kolegjit gjyqësor, edhe mbrojtja e tyre ka kontestuar dëshminë e dëshmitarit A, të cilin e ka quajtur tërsisht të pabesueshëm. Avokati Gregory Guy Smith ka kontestuar edhe vlerësimin e dëshmive kundërthënëse të dëshmitarëve nga gjykata e apelit. Ndërkohë pas përfundimit të seancës, shfaqi shpresë se klienti i tij Sulejman Selimi do të lirohet. Siç e dini, ai sakrifikoi shumë dhe luftoi për vendin e tij, dhe qëndron padrejtisht në burg, bazuar në dëshminë e një personi që më gjas nuk është e vërtetë. Shpresoj se drejtësia do të vijë në vend. Edhe avokati Samir Ushtakut po pret një vendim pozitiv për ta. Natyrisht që pres që vendimi për zotin Ushtaku të jetë pozitiv. Kemi argumente të fuqishme. Është hera e tretë sot që po vendoset për lirinë e zotit Ushtaku dhe besoj që kësaj radhe do të fitojë drejtësia. Gjykata Supreme për këtë rast pritet të vendosë kahmesi i muajit korrik. Ndërkohë, tretë e akuzuarit në nëntor të vitit të kaluar, apeli i kishte shpallur fajtor, veçse u hapati ulur dënimin. Selimin nga 14 vjet në 10, Samir Ushtakut nga 12 në 7 dhe Jahir Demakut një dënim unik prej 7 vitesh burgim. E në gjykatat në veri janë parashkruar mbi 4.000 lëndë, 1.500 janë penale e 2.500 të tjera të natyrës civile. Ky veprim po konsiderohet shkelje kushtetuese për avokatin e popullit Hilmi Jashari. Jashari në një intervistë për Ekonomia Online ka thënë se sistemi gjyqësor i vendit asnjëherë nuk i ka trajtuar këto lëndë me arsyetimin e mosqasjes në veri të vendit. Sipas tij, nëse në pjesë tjera të vendit dikush mund dënohet dhe vuajë dënimin me burg për një
një vepër caktuar, si është e mundur që për shkak të një regionit caktuar ndodh të jetë një person i cili e ka kryer po të njëjtën vepër penale të parashtrohet dhe të parashkruhet. Jeshari shtoi se ky parim është kërcënuar dhe nuk është e shëndetshme për vetë kushtetutën dhe vetë frymën që ajo ka tentuar të ndjell në autoritete dhe qytetar. Kam përfunduar gërmimet në Kizhevak të Rashkës së Serbisë, ku dyshoi për një varezë masive me trupa të shqiptarëve. Lajmin për Klan Kosova ka konfirmuar kryetari i Komisionit Qeveritar për personat të pagjetur Prang Gjetaj, i cili tha se këto punime, të cilat filluan në fund të vitit 2015 për dyshime për një varezë masive, për të pestën herë të ndërprera të vazhduara, janë përmbyllë pa ndonjë gjetje. Gjetaj në prononcimin e tij tha se vendi dhe lokacioni ku dyshoi për varezë masive, sipas informatave të fundit nga pala serbe, mund të jenë burimi i mashtrimeve. Sipas drejtuesit të Komisionit Qeveritar për personat pagjetur, shifra personave që konsiderohen ende të pagjetur nga lufta e fundit në vend është 1660 qytetar të Kosovës. Kandidati për kryeministër i koalicionit PAN, Ramush Radinaj, u zotua sot se do të punoj që askush të mos largohet nga Kosova për shkak të mungesës së kushteve. Këtë zotim a e bëri në aktivitetin organizuar nga Alianca për Armërinë e Kosovës, ku shfaqen video e fotografi të refugjatëve kosovar. Këto fotografi i kujtoj një periudhë të vështirë. Edhe Kajtas Fazlia nga Prishtina ishte njëri nga shumë refugjatët që lëshuan Kosovën në luftën e vitit 1999. Bile, ai bëri rrugë nga kampi Stankovecit deri në Shëvoa. Kufini ka tetova kënejnaj, 10 ditë kem nejtë kufi, mazanej kem kalu kufinin, jem shkua në kampin e Gjermanis, në Proshten, atje kem nejtë ja 2 muj, pe aty në Amerikë. Dikush, edhe pse ishte e re në mosh, nuk e harron qëndrimin për një vit në ulqinin e malit të zi. Unë e prindin e kum pas në luft, edhe normal tash i kështë shumë lojmet në nësëp, që ka pëndodh, kësht babi, tash kur dilke na jamër muson, a më njëherë Këto pamje që Alianca për Ardhmërinë e Kosovës i vendosi të martë në sheshin në Tereza, qytetarët po mendojnë që dikush i harroi. Po do mi pyrë këta shokt, që na udhëheqi me Kosovën, a thuaj kthejnë kokën dhe njerë mbrapa, a mendojnë për këta njerëz edhe për këta për këtë popullat që e ka vujt me rrët e luftës. Edhe kreju i AAK-s Ramush Haradina i tha se sakrifica e popullit duhet të kujtohet e respektohet. Ky edhe dha një zotim nga qendra Prishtinës. Na duhet me punu, ashtu që jem deklaru gjithë, që të mos largohet askush më nga trojët tona, përshka që tjetës ose përshka që për e quja shtu diskriminimit që fajdo natyre qofë. Haradinaj këtë dit vazhdoj ecer në përsheshet e krye qytetit, ku edhe bashkëbisedoj me qytetar. 20 qërqori është shpalur si dita refugjatëve nga kombet e bashkuara. Aktualisht në bot konsiderohen të jenë rrëth 65 milion refugjatë. Në hapjen e kësaj ekspozite, ka marrë pjesë edhe kandidati për kryeministër nga koalicioni PAN, Ramush Haradinaj. Ai u tha gazetarëve se qeveria dhe institucionet e vendit do të formohen me afate kohore. Por fillimisht, koalicioni po e pret certifikimin e zgjedhjeve dhe pastaj do të ndërmarrë hapat për formimin e institucioneve. Kreu i PDK-s Kadri Veseli ka mbulur se Haradinaj do të jetë kryeministër i Kosovës për arsye se është një çështje interpretimit të vetë vullnetit të qytetarëve tanë. A i tha Evropës e Lirë se alternativat janë pothuajse fare inexistente që Ramush Haradinaj të mos jetë kryeministër i qeverisë Kosovës për 4 vjetët e ardhshëm. Deputatët e këtij koalicioni ka mundësi që pas konstituimit të parlamentit të veprojnë si grupe të pavarura parlamentare. Të paktën 4 deputat, 2 nga Nisma, nga një i Partisë Demokratike të Kosovës dhe Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës e thanë këtë gjatë ditës. Mirë po ata mohuan se do të prishet koalicioni PAN. Në fushat nuk është se u pa shpesh së bashku. Bile në të bimin për mbëdhës të koalicionit PAN, Fatmir Limaj nguroj kogja shumë që të dalë në foltore.
E kjo martesë parazgjedhore ka gjas të marrë fund me të konstituuar të përbërjes së re të kuvendit. Të paktën, 4 deputet dhe nga Nisma dhe nga njëj PDK-s dhe AK-s e thanë gjatë ditës se këto subjekte mund të funksionojnë si grupe të pavarura parlamentare, anëse e mohuan të jetë kjo edhe prishje koalicionit. Valdete Bajrami nga Nisma e paralajmëroi këtë mundësi në një bisedë telefonike për Klan Kosovën. Ne shpresojmë që shumë shpejt do të konstituohet kuvendi dhe do të formohet qeveria Kosovës në nudheqen e Zotri Hajradinaj. Dhe pas konstituimit të kuvendit është e natyrshme që ne do të funksionojmë si grup parlamentar. Këtë deklarat ajo e dha pak orë pas një interviste për agjencinë Ekonomia Online, ku ishte më kujdesshme në përmendjen e kësaj ndarjeje. Ne vazhdojmë të jemi pjesë e panit dhe shihemi në të ardhmen. Aty, ajo ka puhuar se prioriteti koalicionit është formimi qeverisë në krye me kandidatin e koalicionit. Unë e presë që Zotja Radinaj të votohet nga gjithë deputetët dhe të jetë kryeministri kuvendit, kryeministri Kosovës dhe besoj që nuk do t'i mungoj asë një votë. E gjatë ditës, edhe Bilal Sherifi Nismës ka thënë për gazetën Ekspres se ky subjekt do të vazhdoj që të jetë në panë, si dhe ta mbështesë Ramush Haradinaj për kryeministr të vendit. Por që në kuvend do të përfaqësohet si grupi vetëm parlamentar, pasi kjo është e natyrshme. Muharrem Nita i AK-s i tha portalit kallzo.com se nuk ka asnjë lidhje nëse grupet parlamentare funksionojnë si të vetme në parlament, me largimin e ndonjërës parti nga koalicioni PAN. Por mundësinë ndarjes në grupe të veçanta do ta trajtoj edhe Partia Demokratike Kosovës, që është subjekti më i madh i koalicionit. Blerta Deliu Kodra, ka kjo parti përmes telefonit i tha Klanit, se pas certifikimit të rezultateve të zgjedhjeve nga KQZ, brenda koalicionit PAN, do të diskutohet se a do shkojnë të gjitha bashkë në një grup të vetëm parlamentar apo ndaraz. E rivali i Haradinajt, kandidati për kryeministër nga Lëvizja Vetëvendosja Albin Kurti, ka thënë se ky subjekt politik pas dy mandateve si opozit në kuvend dhe pas mandatit partë të qeverisjes në kryeqytet, është i gatshëm të qeverisë me vendin. Ndërkohë ka theksuar se mbetja e Lidhjes Demokratike të Kosovës në opozit nuk është opsion, pasi ashtu i vazhdohet jeta klanit pronto. Kështu Kurti ka ftuar koalicionin e LDK-s me AKR-n, Alternativën dhe Lëvizjen për Drejtësi që t'i bashkohen vetëvendosjes në pushtet. Përbërja e re e parlamentit do të ketë edhe deputat të rinj, jo vetëm në mosh, ulsen në kuvend ka siguruar aktori Adem Mikulovci, cili po vazhdon të angazhohet për ndryshime. Kolegë do të ketë edhe Andin Hotin, e cili thotë se ka fituar vota për shkak se është djali i Ukshin Hotit. Koriku i vitit 1990 e largoj me dhun nga ulëset e kuvendit. Por koriku i 2017-ës mund të asjel përsëri në kuvend veç kësaj herë në Kosovën e pavarur nga Serbia. Kom lajmru që kom kaluhe, jam zhjetë deputet, kjo më gëzon, me gjithë se e me folë vërtetën pak me një përtes dvogël edhe përdu me hinë kuvend. Po u angazhova se e koha për ndryshime. Por, ky beson se besimin e votuesve e mori në basë një premtimi të dhënë. Me një shpresë që Kosova të më kombet, që Kosova shkon për para, që kuvendi ta ketë atë autoritet që ka pas vitit e 90-a. E në kuvend për herë të parë me gjas do të ulet Andin Hoti. Por ky nuk ka dyshim se votat i asjeli fakti se është i biri një burit të madhë të Kosovës. Natyrisht është familja. Natyrisht që kumë pasë më rështetjen edhe të emrit babit, kjo është pashmangshme që si djali u këshin hotit e kumë pasë dhe një përkraje të shumica e popullit. Kështu ky pozotohet se do të ngri zërin për të pagjeturit. Tu e pasë parasysh që në rinjë e Kosovës përbën bi 60% popullatë të Kosovës dhe nuk e kanë një zë të fuqishëm, s'pa ku ashtu mendoj unë dhe i sot se kanë pasë një zë të fuqishëm në parlament. Do t'jene dhe qështë tjera si që janë zhdukurit që bën pjesë dhe familja e veteranët, invalidët e luftës. E për dikëm më meritoret për votat janë sukseset e saj profesionale. Kësi besimi ka Albina Reshitaj, profesoresha e mjekësisë në Universitetin e Prishtinës, që pashtu sefte futet në politikë.
Mendoj që puna ime profesionale, shumë vjeçare në universitet, si dhe ajo shkencore, qoftë brenda vendit apo edhe në arena ndërkombëtare dhe sukseset dhe rezultatet e mira që i kam sjell vendit, kanë bërë që edhe ata që më njihnin, por edhe ata që arritën të më njohin në këtë periudhë kaq të shkurtë të fushatës, të binden dhe të më japin besimin që të jem pjesë e Parlamentit Republikës Kosovës. Në zgjedhjet e 11 qershorit, votuesit kanë ditur edhe të dënojnë kandidatët, duke mos u abesuar mandatin. Kështu jashtë kuvendit kanë mbetur edhe deputet që për shumë vite folën në emër të popullit. Ndërkohë, presidenti Hashim Thaçi për të mërkurën ka ftuar në takim për votuesit e partive politike për të caktuar datën e mbajtjes së zgjedhjeve lokale. Zyra për informim e presidencës ka njoftuar se takimi është thirrë në orën 9 dhe do të mbahet në një nga sallat e ndërtesës së kuvendit të Kosovës. Ai pritet të jetë i hapur edhe për media. Ndërsa në orën 11:30 presidenti Thaçi pret në takim ambasadorin Zalmay Khalilzad, të cilin dekoroj me medaljen Urdhri i Pavarësisë. Ambasadori Khalilzad ka qenë ambasadori Shteteve të Bashkuara të Amerikës në OKB, kur ishte shpallë pavarësia e Kosovës. Po, presidenti Thaçi, sot ka prit në takim ministrën e mbrojtjes së Republikës së Slovenisë, Andreja Katic. Thaçi ka falendëruar ministrën për përkrahjen e vazhdueshme Slovenisë dhe ka shpreh gatishmërinë që bashkëpunimi i mirë ndërmjet dy vendeve të thellohet edhe më shumë në të ardhmen. Ministrën Katic, Thaçi ka njoftuar edhe për bashkëpunimin rajonal të Kosovës, por edhe për transformimin e FSK-s në forcë të armatosur të Kosovës. Ai ka thënë se ushtria e Kosovës do të jetë fort profesionale në përputhje me standardet e NATO-s, shumë etnike dhe në shërbim të gjithë qytetarëve të Kosovës. Transformimi i forcës së sigurisë së Kosovës në forcë të armatosur ishte temë diskutime dhe në takimin që pati ministri i FSK-s Haki Demolli me zëvendës ndim sekretarin e përgjithshëm të NATO-s John Manza. Ministri Demolli rrit theksoi në këtë takim se vetëm përmes ndryshimeve kushtetuese duhet të bëhet ky ndryshim. Por sipas tij, kjo ka mbetë edhe më tej kusht i vendimarrjes politike, e cila varet edhe nga votat e deputetëve serb, e që ngelet sfidë edhe për legjislaturën e ardhshme. Edhe Manza theksoi se transformimi i FSK-s duhet bëhet përmes ndryshimeve kushtetuese dhe të mos jetë proces i ngutshëm, por ecje me hapa të sigurt. Kosovari 29 vjeçar Blerim Podvorica raportohet ta ketë vrarë veten, derisa me veturën e tij të mbushur me eksploziv sulmoi një turm ushtarësh të Asadit në Tedmur të Homsit në Siri. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e së hënës së javës që shkoi. Vdekjen e kosovarit nga fshati Kojski i Lipjanit se ka konfirmuar vet vëllai i Blerim Podvoricës. Ndërsa ndonjë njoftim zyrtar nga institucionet rreth vdekjes së tij nuk ka pasur. Një aksident trafiku ka ndodhur në afërsi tek parku i biznesit ku raportohet se dy persona kanë mbetë të lënduar. Ngjarja ka ndodhur në mesditën e së martës, ku një furgon besohet se është vetë aksidentuar duke pësuar rrokullisje. Policia ka dalë menjëherë në vendin e ngjarjes dhe po i zhvillon hetimet. Në vazhdim do të flasim për fitore i Bishin nga Podujeva, e cila po përballet me një sëmundje tetë të rënd. Mjekët dyshojnë se 24 vjeçarja vuan nga sindroma Susak. Ata kanë rekomanduar që pacientja të diagnostifikohet diku në Evropë. Familja gjeti vendin se ku mund të trajtohet vajza, por para për të ta dërguar atje nuk kanë. Më duhet më në dhim. Më duhet më e konë si për para. Fitore i Bishi e ka veç këtë dëshirë. Që të të muj nuk ni. Që të të muj kam më dhe dhimit. Kam dhimi shumë dhajat, kokës, luktet. Gjdo ditë do të me morën. Ka 3-4 ofuzionë nuk me nalë dhim. Ka fillu mu ka dëpsu të shikimi këtona, këtë pjesën e majtë,
veç me pjesën e djathtë shumë, edhe këtë pjesë trupit. Kjo 24 vjeçare nga Podujeva, me të cilën tani komunikohet vetëm duke i shkruar në letër, ka filluar nga tetori i vitit të kaluar të ketë simptoma të një sëmundje shumë të rrallë edhe në botë. Në klinikën e neurologjisë në ÇKUK, ajo është hospitalizuar një muaj më vonë. Sipas etapave të zhvillimit të sëmundjes, mjekët dyshojnë se fitorja vuan nga sindroma Susak. Sëmundje kjo e re edhe në literaturën shkencore, e përshkruar për herë të parë në vitin 1990. Është fjale për sëmundje autoimune, sëmundje degeneralizume, cila fillon prej enëve të vogla të qakut. Do thonë prej endotelit, shtresës të mrenshme, që vetëm me mikroskop mundem me po, aty fillojnë ndryshimet e para. Thonë, thot populli, trupi lufton kundër vetvetes. Ne nuk e dim shkaktarin dhe kush e provokon. Me kalimin e kohës, fillon prej enve të vogla të gjakut, mi përfshi enë të mesme të gjakut. Në kuadrë këtë me enve të mesme të gjakut, jonë për shambull enë të gjakut syrit, enë të gjakut kokës, enë të gjakut të që e frënizojnë me gjak veshit, enë të gjakut të mezenteriumit, dhe më dhënë zorëve të hola. Dhe si e tilë, konsoliumi mjekëve në ÇKUK ka rekomanduar që kjo sëmundje të diagnostifikohet diku në Evropë. Por sëmundje është zakonisht e rrallë, na nuk kemi përvojë, për herë të parë dyshu në Kosovë, është rasti parë në Kosovë, ne kemi trajtu si pas rregullave dhe përvojës literaturës botërore, do të thonë se i përket terapisë nuk ka mbetë keq, mirë po neve në nevojitet përfitoren në një qendër e cilë është specializume, merret me sëmundje të rralla. Familja i Bishi ka gjetur një spital në Gjermani i cili ka kërkuar 17.500 euro vetëm për të diagnostifikuar këtë sindrom. E Ministria e Shëndetësisë ua ka konfirmuar javën e kaluar se i kanë dhënë këto mjete, por se nuk mund t'i alokojnë para 6 muajve. E kjo periudhë mund të jetë fatale për fitoren. Ka raste ku pa vonimin në diagnostifikim edhe mos njohja e sëmundjes, ka raste edhe me pasojë fatale. Për këtë shkak, familja i Bishi po kërkon ndihmë nga vullnetmirët që kanë mundësi të ndihmojnë financiarisht. I kisha kërkuar më thonë që kush ka mundësi të më ndani mëshmë me qitë. Me qitë jashtë se shumë me ko gjendje në rronë, ko dhimë shumë të ndoja. Për ndihmë, familja ka hapur llogari bankare dhe ka vënë në dispozicion numrin e telefonit për detaje shtisë. Në vazhdem dhe të flasim për Lendi Mustafën, ajo është transgjinori i parë në Kosovë, që ka fol hapur rreth identitetit të ti gjinor. Të shojmë bashkë materialin e përgatitur. Kom dalë haptas, nuk u konë një... U lindë vajzë, por ndihet e jeton si kur djalë. Lendi Mustafa është transgjinori i parë mashkull në Kosovë që ka folur hapur rreth identitetit të ti gjinor. Personi që identifikohet me gjininë kundërt nga biologjikja ndau përvojën e tij edhe në emisionin NIN në Klan Kosova. Ai qysh herët e kishte kuptuar se mendja dhe trupi i tij nuk përputhëshin. Në trupin e gabuar e kum kuptu që jam me një mosh pak ma vonë, do me thonë nuk në faza e pubertetit, rreth 14 deri 16, a më si fmi që ka mojnë men prej moshës 6 vjeqare, imaginata jem ka thonë që kur të rritë nga kom e pas trup ma shkullit. Si që të regon ai në një vend ku ka shumë para gjukime ndaj këti komuniteti, pati fatin që u lindë në një familje me ndje hapur. Është lidhja që e kom pas me mamin gjithë, do me thonë që të konë shumë e kuptushme dhe u kom proces dhe risa jo kom spjegu se normal nuk ka ndëgju ma herët për raste ku ndrohë gjinia po seksi. Si që dhe pritej pas qeljes e ti nuk mungoj edhe refuzimi. Në përgjithësi jo në konë mesajë që më kanë shkryjt shëqnia, shëqnia që nështa s'kina full me vjetë dhe më kanë përgzu për guzimin për dalin haptas edhe ka pas komente negative që si kom këqyrë shumë. Por kjo nuk e pengoj të rion të silet ashtu si ndijet, si djalë. Për më tepër, ai shumë shpejt do të filloj të marë hormone në mënyrë që trupi dhe mendja e tij të përputhen në plotni. Se si do të ndryshoj kjo transgjinorin, tregon seksologu Hajrulla Feza, i cili po ashtu ishte mysafir në Klan Kosova. Në moment që filloj me marë hormone për 6 muj dhe 12 muj, të kjo filloj me dalqimet, pak i bëhat ftyra ma maskullore, krahti rriten. Ndërsa që për marjet e hormoneve tashme ka ndarë mendjen, Lendi ka dyshime se i përket ndërhyrjes kirurgjike. Du me fillu me hormone, gjithqysh edhe operacionin e gjoksit, ama kur vjen puna për operacionin përfundimtar, nuk e di sa jëm gatin
qëtë mosh me bo. Një shkollë rindërtuar pas luftës nga këfori zvicerian është mbyllë kohë më parë, tani pak banor të lanishtë së shtimës sa kanë betë në fshatë, po kërkojnë rihapjen e saj. Komuna këtë nuk e ka ndërmend të bëj, pas i ka plane tjera. 17 vjet dha mësim në këtë shkollë në fshatin Lanishtë të komunës së Shtimes. Por që nga viti 2013, Raif Tahiri nuk e bën punën e mësuesit, pasi shkolla Bajram Curi u mbyll. Ka qenë ma mirë më shfrytëzu për reakreditet, apo qendrë sportive më bërë për të ri, edhe pse s'ka shumë banorë këtë fshat, kishin orë për qendra tjera, për vendet tjera. Objekti ku dikur mësonin rreth 130 nxënës, dita ditës tani po shkatrohet. Për këtë Tahiri fajson drejtuesit e komunës së Shtimes. Nga kuvendi komunal ka orë kryetorin, me nën kryetorin, e kishin programu një program për me mbyllë këtë shkollë, edhe pse si mi konë pajtimit gjithë shatorët, ka gjithë disa njerës pa ndërgjeshëm, të cilët i ka stimulu, ju ka dhënë troje në Shtime, vetëm e vetëm u mbyllë këtë shkollë. E tash në këtë fshat jeton vetëm familja e këtij shmësuesi dhe ajo e vëllau të tij. Tani fëmijët këta po detyrohen t'i dërgojnë në shkollën e fshatit Petrov, e cila ndodhet 10 kilometra larg nga Lanishta. Nxënësit që mbajtën vetëm një vit mësim në shkollën që e kanë shumë afër shtëpisë, po kërkojnë që ajo të hapet sërish. Ku po dëshirë mu mbush me klasa edhe të ndriçet. Por një gjë e tillë nuk do të ndodhë, pasi të gjithë banorët janë shpërngulur nga këtu. Megjithatë, këta po kërkojnë që ky objekt që u rindërtua nga Kfori Zviceran në vitin 2000 të shëndrohet në një qendër sportive rekreative. Planet të ngjashme po thonë se kanë edhe në komunën e Shtimes. E kemi edhe me plan strategjik dhe modë zhvillimit arsimit komunës Shtimes, 2014-2018, që kjo objekt shkollor të shëndrohet në qendër rekreative sportive, ku ne brenda 2 viteve vetëm kemi shfrytëzuar edhe si institucion arsimur, ku në zëndës të dhe që kemi post për zxedhën për shkollën veruve me talent veçant, i kemi post dhe të tahtje aktivitete kulturo sportive. Ndryshe të martën brenda dhe jashtë shkollës, u panë shumë nxënës e mësues që kishin ardhur në shëtitje nga Suhareka. Mësim dhënësit në këtë shëtitje shfrytëzuan rastin të tregojnë nxënësve të tyre për historinë e këtij objekti që shërbeu si shkollë që nga vitet e 50-ta. Zëvend, ambasadori a Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Colin Huland, e shëqruar nga drejtori misionit të USAID, James Hope, të martën kanë vizituar fermerët në një organizim promovues të dredhzave dhe borovnicave në sheshin Nën Tereza. Hope tha se bujtësia është një prej sektorve të rëndësishëm për zhvillim ekonomik dhe krimin e vendeve të punës. Andaj si pas ti, USAID mbështit këtë sektor. Edhe Huland tha se është kënaqësi që emigrantët e USAID po krijohen vende të punës. Bujtësia si pas saj ka një rol të rëndësishëm për zhvillimin e gjithëmbarshëm të Kosovës. Në ditën mes dhe 126 persona janë zhdukur pas fundosjes së një anije. Anija në të kishte emigrantë dhe po kalonte nga Libia në drejtim të Italisë. Mediat raportojnë se shumica e emigrantëve të zhdukur janë me origjinë nga Nigeria dhe Sudani. Në fund do të shohim se si Solis, si cili është president në Costa Rica, ka pas një moment të pakëndshëm derisa po jepte një intervist. Miza që i fluturon të shumë pran, i ka hyrë në goj dhe ai e ka përbir atë. Solis, para se të pinte një shishe me ujë, ka deklaruar se ka ngrënë mizën dhe një gjë të tillë nuk ndodhë çdo ditë. Madje kreu i shtetit është nxjerr nga situata, duke thënë se këtë do ta transmetojnë menjëherë në CNN dhe do të bëhet temë në lajmet qendrore. Gjatë gjithë muajit Ramazan, kafe turke dhe mini prince vetëm për 1 euro. Prince Coffee House, shihemi të veni. I kujtojmë dy nga titujt kryesor të këtij edicioni. Gjykata Supreme do të marrë në korrik vendimin lidhur me procesin gjyqësor Drenica. Kjo pas shqyrtimit të bërë sot të rastit kundër shoqërorëve të UÇK-s Sulejman Selimi, Samil Ushtaku e Jahir Demaku. Sindroma Susak, që është një sëmundje e rrallë në botë, dyshohet se ka prek një vajzë kosovare, për diagnostifikimin e vërtetë të sëmundjes së rëndë, po i duhet të presë gjysmë viti për parate qeverisë.
të nderuar shikues, po e përmbyllim këtu këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.